Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Mjekët e mbajnë sekret, por kjo është metoda e thjesht që largon qëto dhimbje në trup. Dhimbja nervi të shiatik, ndryshon në intensitet, ama e dini se për shumë njërës është e padurueshme dhe kryon problemet të më dha në jetën e tyre. Sa kaqë, e cja po ullja, bët pjesa pëthuese e pa mundur, duke parandaluar një person që vuan, të më mjetoj një jetë normale. Ndërsa mjekësia mund të ndimoj, ushtrimet natyrore adresojnë problemin në rënjësor, dhe nëse vuan i fizikisht, provoni këtë truk për para se të shkoni në shtrat. Ja që farju nevojitet? 10 litra uj që është të nëzetë, por është e i durueshëm dhe nuk të diek në këmpë. Një litër u thull molle dhe një e dyta fil gjan me krip. Ja përgatitja. Mbush një e në të madhe me ujtën zetë, u thull dhe krip. Leviz një këmpë dhe isa kripa të tretet, mba një këmpë të tuaja dhe isa ujtë të filoj dhe të ftohet. Ngri një këmpë nga ena dhe me kujdes pastroni ato dhe shkoni në shtrat, duke u stikuruar që këmbët tuaja të qëndrojnë të ngrota gjatë gjumit. Shmang një ecen zbathur kur të zdojni, në vënd të kësaj, vishni më mirë, dy qërape dhe shapka. Nuk mund të vëreni një ndryshim shumë të matë pas herës të parë, mirë për nëse përsërisni procedurën që të natë, parës se ju të shkoni për të fjetur duhet të vini re një ndryshim të madhë së shpejti. Largoni dhimbjen e reumatizmës me pluhur të rëndafilit të egrë. Reumatizma është një së që ka të bëj me dëmtimin e kyqeve të trupit, të cilat qdo lëvizje të trupit shkaktojnë dhimbje. Në Shqipëri, rastet e pacientëve që vuajnë nga reumatizma janë në rritje duke prekur edhe moshat nën 30 vjeq. Shkak për këtë, është stili i keqi e tesës dhe kequr shqyrja. Reumatizma është një sëmundi që ka të bëj me dëmtimin e kyqeve të trupit, të cilat gjdo lëvizet të trupit shkaktojnë dhimbje. Mjekët deklarojnë se regjimi i dobet ushqimor dhe mungesa e aktivitetit fizikë, Njënë dy faktorët kryesor që sidhin këto probleme me kyqet. Shumë studimet të mirë njohura mjekësore kanë da në përfundim se përdorimi i të rëndafilit e egrë në formën e pluhurit apo pudrës redukton në 90% rastet e dhimbjeve nga reumatizma. Të rëndafilit e egrë konsiderohet si një nga bimet medicinale më të mira, përsa i përket lehtëstimit të dhimbeve të romatizmës duke ndikuar në shëndetin e kockave, apo edhe në forcimin e tyre. Pluhurin e të rënda filit të egrë mund të gjeni në farmaci si një suplement në dyqanet organike, por gjithashtu mund edhe të përgatis një vetë. Mi afton që të keni një sasit të konsiderueshme të rënda filasht të egrë, të cilët duhet të jenë të thatë Shtypi një ato fort në një havan guri ose e në posaq me guri për të bluar erza dhe më pas kaloj një ato në një sit kuzhine për të përfituar pluhurin. Si pas të dhënave, doza ditore e rekomanduar për përdorimin e pluhurit të egrë është 5 gram në ditë. Rekomandohet që të përdoret një di në tre muaj dhe mund të konsumoni të shkryrë në një gotë me pak uj, ose direkt duke e gëlltitur. Me gjitha të përdorimi i të rëndafilit të eker pluhur, për reumatizmen, si dhe doza e ti nuk duhet marë pa u konsultuar më parë me mjekun tuaj. Qfar të regojnë studimet? Nga një eksperiment i zhvilluar në Britaninë e madhe, nga instituti për kërkimet shkendësore, da i së mundjeve reumatizmale, ka rezultuar se pacientët me osteoporoz tre javë pas përdorimit të suplementeve me të ndafil të egrë patë një përmjërstim të dukshëm në reduktimin e inflamacionit të kyqeve dhe dhimbjeve të tyre. Bazuar në këto rezultate, ekspertët rekomanduan përdorimin e suplementeve të të rëndafilit të egrë, pluhur për pacientët që vuan nga artriti, në një periud një dhe i në tre mujore. Si të largoni dhimbin e kyqeve me lëvoren e limonit, nuk ka dyshim se limoni është një nga frutat më të shëndechme në planet. Kjo agrume është jarëzakonisht e dobishme për trajtimin e problemeve të shumë të shëndecore, duke përfshirë infekcionet e fytit, kapslëkun, problemet me dëmbët, gjakderdhe në brëndshme, reumatizmen, djegjet, obezitetin, qregullimet të frimarjes dhe presionin e lartë të gjakut. Limoni mund të përdore gjithashtu nga jashtë për të përmirësuar lëkurën dhe cilëstin e flokëve. Limonët po ashtu janë depozit vërtet e vitaminave dhe mineraleve duke përfshirë vitaminën C A, B1, B6 Gjithashtu përfshin edhe magnezin, pektinin, acidin folik, fosforin, kalciumin dhe kaliumin. Dozë dhe shumica njerëzve mendojnë se përfitimet e limonit vinë nga lëngu i limonit e vërteta është kritisisht ndryshe, sepse lëvoret e limonit janë ato që ju do të përfitoni më shumë benefite për organismin tuaj. Lëvorja e limonit është antibakterial që në fakt ndimon në, në dhimbje në njëjeve. Janë vajra që gjenden në lëvorën e limonit që ndimon një relaksimin e enëve të gjakut dhe për të siguruar një efekt anti-inflamator e cila ndimon në, në zdvogëlimin e dhimbjeve nërvore. Këtu do të gjeni dy receta të cilat janë klasifikuar si dy metoda efikase për të larguar dhimbje në kyqeve duke përdorur lëkurën e limonit. Grini lëvore e limonit me kujdec duke larguar pjesën e brëndshme të bardhë. Vendosën i atë në pjesën ku ke një dhimbje dhe në mënyrë të letë, masajon i vëndin. Më pas, atë që ke një grirë, vendosën i në atë pjesë dhe vendosën i një fashë dhe lërni të qëndroj aty për të pak të ndy orë. Pasti ti të, të qëroni dy limona organik, vendos në një lëvorë në limonit në një kavanoz, shtoni në të vaj u liri, mbyllë një kavanozin dhe lërni të qëndroj ashtu për 2 orë. Më pas atë të përzirje, masajoni vëndin ku ke një dhimbje, lidheni me një garz dhe lërni të veproj për gjatë gjithë natës dhe kështu dhimbje tuaja do të fillojnë dhe do të përmirësohen. Largoni dhimbje të këmbëve, këqëve dhe qafës me këtë pie për vetëm një javë. Dhimbje të këmbëve, këqëve dhe dhimbja qafës vinë shpesh si efekt ansor i stresit dhe regjimit të do bëtu shqimor. Nëse jeni vazhdimisht viktime këtyre dhimbjeve, jasi të shpëtoni duke i pirë këtë lëngë, Natural dhe efektiv Përbërësit që ju duen janë 150 gram gjelatin dhe i tëftot. Këta përbërësit do të shërbim për një muaj konsum. Hid një 5 gram gjelatin në një të katër të në fil gjanë me uj tëftot, për zdi një pak dhe lër një diri në mëngjes në temperaturë dhome. Mos të vendosni në frigorifer sepse gjelatina do të kthehet në pelte. Sugjerohet ta konsumoni këtë dozë çdo mëngjes me stomakun bosh dhe ju do të shihni efekte të dobishme të kësaj pije që pas javës së parë të konsumimit. Vazhdoni ta konsumoni këtë për një muaj dhe do të shihni përmirësime të mëdha. Nëse doni të dëgjoni videot tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në videot tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj, në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.